Romeo. Shumë pozitiv. Çfarë të pëlqen? Gjithë më pëlqen. Mos më gënjë. Vetëm se është pak, është jo. Romeo do të them që është pak jo korrekt. Do të thonë e le takimin në orën 12 vjen ora 3. Në përgjithësi, njerëzit që punojnë në televizion e kanë këtë problem, realisht, ose kanë dhe që nuk shfaqen fare. Prandaj si jam unë fal.